Unë jam Flamur Shala dhe sot e trajtojmë temën komponentet e kapitalit. Do të thotë, çka është kapitali apo përbërja e kapitalit, cila komponente i ka kapitali. Për me kuptu këtë, e këshyrim bilancën, apo balancën, dhe më thonë, bilancën e firme, përbëhet prej pjesës pasive dhe aktive. Pjesa pasive është në anën e djathtë dhe aty shfaqet, kemi një lloj, do të thotë, aty i shkruajmë se ku e kemi marrë kapitalin, a është kapital i huaj apo kapital, do të thonë, kapital privat i joni. Në anën aktive, aty lexon se për çka po e përdorim atë kapital. Do të thonë, kapitalin po investojmë dikun në mjete të cilat na ndihmojnë apo mundsojnë me prodhu. E pra, po him tash aty në dy pjesave, po him pjesës pasive dhe pastaj pjesës aktive. Në pjesën pasive e kemi, do të thonë, ku po e marrim kapitalin. Nëse kemi marrë kapitalin hua dikun, do thotë dikush tjetër ka kursy atë kapital. Çka do të thonë tamam kapitali këto e këshyrim mbrana, do të thonë e trajtoj në një ekskurs, por çka do të thonë ja vlen këtu me cekosh, ai kapital se po e marrim hua dikush tjetër e ka kursy dhe për atë arsye është në gjendje tash mu me jap atë kapital për unë nesër me shfrytzu ato për prodhim. Tjetra pjesë e kapitalit, do të thonë pjesës pasive, është kapitali privat të cilën e kam unë. Do të thonë kapital të cilën unë më herët e kam kursy. Dikur kam kursy para disa vitesh edhe tash po e përdori atë kapital për firmën time, për me ble, do të thonë mjetet e prodhimit. Ai kapital mundet edhe më kanë për shembull fitimi i vitit kaluar, të cilën nuk e nxjerrë prej firme për me, do të thonë me harxhu për diçka tjetër, po e lan firmë te një thirrët rezervë. Do të thonë kjo është pjesa e burimit të kapitalit. Në tjetër anë, në pjesën aktive e kemi, do të thonë aty shfaqet se për çka po e përdorim atë kapital. Këtu janë, do të thonë, dy pjesa. Këtu ekziston pasuria e cila është, do të thonë, kërkuar në lëvizje, e cila e ndron kërkuar pronarin, apo pronaren. Çka mund kjo më kon? Mund të më kon paret në kacë, paret në bank, ndrojnë. Sot vjen një klient, pagun, i shti paret në kacë, nesër dikuj ja kthej kusurin me ato pare. Kjo është, do të thonë, këtu prona po shkërkuar në lëvizje, e ndron kërkuar pronarin. Tjetër san, çka mund të më kanë aty? Aty janë për shembull paret në bank, paret se i thojmë, do të thonë ato shkrumi, se shkon shitore i thu shkrumi çto 2 euro edhe vjen nesër me pagu ato. Ekziston edhe të firmat kjo, thirret, do të thonë të firma, më të mëdha thirret debitorën. Do të thonë paret se na ka dikush bërq. Tjetër sen çka ka këtu? Po, malli tregtisë. Edhe ajo ndron kërkuan lëvizje, do të thonë nëse shet ushqim, ajo kërkuan ndron pronarin. Sot do e kitin aty në raft, nesër vjen dikush e merr pagun edhe shkon me to të shtëpia. Tani është edhe ajo pjesa e aktive, do të thonë për çka e përdorim na kapitalin, e cila nuk lëviz, e cila nuk e ndron kërkuan pronarin. Çka ka aty? Për shembull janë makinat, do të thonë mjetet transportuese. Tani janë makinat. Do të thonë ato mjetet të cila prodhojnë ai produkt. Mobilet, karrika, tavoline, ndryshimi mund të më kanë aty, çka tjetër sa. Kompjuterat për shembull. Dhe lloj pajisjesh. Edhe imobiljet, do të thonë atë pjesë, cila nuk e ndron kërkuan pronarin, janë edhe imobiljet aty. Për shembull, nëse me firmë, me parë se i ka marrë hua, të dikush tjetër apo të vetvetja, nëse me ato blej tokë për shembull, do të thonë firma jame po blen tokë ose po i blen ndaj objekt, ajo hyn tani aty te imobiljet, te pa lëvizshmet. Me këtë
e trajtu pak a shumë, do me thonë, temën e komponenteve të kapitalit. Do thot kapitali është në formë të pareve, e marrim hua, dhe pastaj e shpenzojmë në mjete të cila neve na nimojnë me prodhu, për nesër me ishit ato produkte apo shërbime me një çmim pak më nalt për me mujt më nxerr edhe do me thonë për narin e fitim. Ndërkohë ai po punson disa persona, po i nimon tregut e kështu me radhë. Unë jam Flamur Shala, me abona në Fokus Strategi, me të mira.